Lavdi Zotit. Faleminderit, Zot. Në emrin e Jezus Krishtit, lutem për djemtë, vajzat, për fëmijët tanë, për fëmijët tuaj, në emrin e Jezus Krishtit. Lidh çdo shpirt që gënjen fëmijët dhe jau vjedh vlerat e tyre. Çdo shpirt torturues, çdo shpirt vjedhës i bekimeve, çdo shpirt vjedhës i të ardhmes, çdo shpirt që ju bllokon mendjet, në emrin e Jezus Krishtit i lidh sot dhe i urdhëroj të largohen. I bekoj fëmijët në emrin e Jezus Krishtit, i bekoj me një mendje të kthjellët, i bekoj me një mendje prosperiteti, i bekoj me një mendje që mbështetet në Krishtin, i bekoj që të kenë mendjen e Krishtit, jo të mbështeten në Krishtin, të kenë mendjen e Krishtit. Në emrin e Jezus Krishtit. Lutem dhe i mbuloj me gjakun e Krishtit fëmijët tanë. Kudo që shkojnë, kudo që venë, të kenë mbrojtjen e Perëndisë. Në rrugë, në autobus, në shtëpi, në shkolla, në punëra, kudo që të jenë, të kenë mbrojtjen e Perëndisë, në emrin e Jezus Krishtit. Në emrin e Jezus Krishtit lutem për martesa të bekuar, për vajzat, për djemtë.